Zonja dhe zotëri, mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin Kapital. Janë të rallë, madje shumë të rallë, ata perëndimor, europian perëndimor, që kanë patur mundësinë të jetojnë në Shqipëri në kohën e komunizmit. Praktikisht për perëndimorët e dim sot që ishte e pamundur të udhëtoje në Shqipëri për të qëndruar qoftë edhe për pak ditë, në një vend krejtësisht i izoluar dhe me një regjim të frymëzuar, siç e dim, nga Bashkimi Sovjetik i kohës së Stalinit. Por një mundësi të tillë, ndoshta një fat e patën dy pedagogë të rinj francezë në mes të viteve 80, të cilët punuan dhe jetuan në Tiranë për 6 vite si pedagogë të gjuhës dhe të qytetërimit francez në Universitetin e Tiranës. E dim që ajo kohë ka qenë atëre kur ekonomia e Shqipërisë kishte marrë me vrap të pjetën dhe kur regjimi ndoshta kishte filluar të jepte shenjat e para të rënjes. E pra dy pedagogët e një francez e patën këtë mundësi dhe nuk e lanë të ikte nga dora ky fat ndoshta, dhe kujtimet e asaj kohe me shpejtësi i odhën në letër, shkruan një libër i cili në fakt pati dritën e botimit që në vitin 1990. Por mbas 25 vitesh, libri vjen në gjuhën shqipe me titullin Bulevardi Stalin numër 57. Dy pedagogët e rinj të asaj kohe sot janë në studio me mua në Kapital, pedagogët Elizabeth dhe Jean-Paul Chomse. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Gjithashtu në studio është edhe Irena Rambi, përkthyese e librit, por njëkohësisht ish studente e pedagogëve para 30 vjetësh. Sonte emisioni Kapital do të jetë me dy pjesë. Fillimisht biseda me pedagogët dhe me përkthyesen, dhe më pas do të kemi një tjetër francez të njohur në ambientet e gazetarisë, politikës, të artit dhe televizionit në Francë, ish ministri i kulturës Frédéric Mitterrand. Por pas bisedës që do zhvillojmë fillimisht me pedagogët tani në studio. Pyetja e parë e pashmangshme në fakt është si e njohët Shqipërinë ose çfarë dinit për Shqipërinë përpara se të vinit për herë të parë në Tiranë përpara 30 vjetësh. Ndoshta fjalën e jap në fillim profesoresh Elizabetës. Le film de Shirojt thème, c'est Premièrement, je voudrais dire que përsëri në Shqipëri, pero me falni, kemi 28 vjet pa folur shqip, do të Urime për që mbani mend dhe flisni kaq mirë shqip. Donc, pour répondre à votre question, për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, nous avons été très surpris que l'on nous para propose de venir en Albanie. më parë ne u çuditëm shumë kur na propozuan të vinin në Shqipëri, sepse ne dinim që ishte një vend shumë i izoluar. Nuk e mendonim kur që kishte profesor francez që mund të punonin në Shqipëri. Dhe kur morëm një telegram për këtë vend pune, menduam se miqtan po bënin shaka. Por pastaj e pam që ishte numri i ministrisë së jashtme që na propozonte këtë mision. Dhe pastaj na thanë, a mund të vini në Paris, se në atë kohë ne ishim në Bretanjë? Të vini dhe të takoni në fakt çiftin e lektorëve që kanë qenë para jush. Dhe ne i takuam, Pierre Kense na tregonte gjëra, na shpjegonte se do t'ishte vështirë, se nuk do të kishim kontakte me njerëzit, por gjërat na i thoshte duke qeshur, duke buzëqeshur. Dhe unë i thash Jean-Paulit që do jetë mirë aty se ky nuk pushon së qeshuri. Unë nuk e dija në atë kohë që Pieri kishte shumë humor dhe kur tregonte gjëra të tmerrshme ai tregon gjithmonë duke qeshur. Si e kujtoni atë kohë? Eh bien, Një gardez-vous de cette époque. Sur l'Albanie, il y avait très peu de Në Shqipëri në choses. fakt kishte pak Nous ne gjëra. connaissions pas vraiment, et même pas du tout, l'Albanie avant de partir. Ne nuk e njihnim Shqipërinë para se të vinim. Kishte ndonjë broshur propagande marksiste-leniniste që nuk ishte as pak e besueshme. Il y avait peu de choses, alors sauf Pra kishte pak gjëra që ne dini për Shqipërinë, me përjashtim të romaneve të Ismail Kadares, nous avons lu L'hiver de la romanin solitude,
dimri vetmis madhe që ne lexuam dhe që ishte bërë pastaj dimri i madh. Qui m'a beaucoup intéressé parce que Ishte një libër që na interesoi shumë. J'attendais. L'Albanie était décrite Shqipëria aty ishte përshkruar në një mënyrë të errët, me dy personazh, dy policë, me dy dashuruar që nuk duheshin më, dhe Enver Hoxha paraqitej si një lider që merrte vendimet krejt vet. Dhe pastaj që mendonte se komunizmi do të vazhdonte të jetonte në planet. Prandaj në këtë kontekst do të them që në fakt ne e zbuluam Shqipërinë, nuk kishim më përpara mendime për Shqipërinë. E dinim që ishte një diktaturë, por nuk e kishim parë në këto element kaq të prekshëm. Faleminderit. Irena Rambi, ju jeni në fakt brezi, bëni pjesë në atë brez të studentëve që para 30 vjetësh natyrisht patët mundësinë dhe shansin, mund të thuhet sot, që kishit pedagog francez, këta që keni sot këtu në studio së bashku. Si e kujtoni atë kohë? Si ishin profesorët francez në atë kohë? Çfarë përshtypje ju bënte juve? Pyetja është shumë interesante sepse unë kisha kryer edhe studimet në gjimnazin e gjuhëve të huaja, në shkollën e mesme të gjuhëve të huaja, megjithëse kisha filluar frëngjishtën pak më herët, si dhe të tjerë shoqet të mia të asaj kohe, dhe ne mësonim frëngjishtën me profesor shqiptar që ishin shumë të mirë madje, edhe ne mësonin gjuhën shumë mirë, po nuk kishim asnjë fat që të takonim francez në Shqipëri. Të gjithë e dim që ishte shumë e vështirë që të gjenim francez për të biseduar. Ata pak francez që vinin ishin të miqësisë marksiste-leniniste, miq të partisë, kështu që për ne, kur shkonim në fakultet, e dinim që kishim 2 pedagog francez, ishim shumë të impresionuar, sepse para punës nuk e dinim nëse do flisnim korrekt gjuhën, edhe nëse do të kishim një komunikim të mirë, së paku për gjuhën. Pastaj, prania e tyre për ne ishte një frymarrje, një dritare e hapur. Na vinte perëndimi me era të mira, me ngjyra, me gjuhën, kulturën, letërsinë, dhe ishim shumë të impresionuar, me thënë drejtën. Faleminderit Irena, le të kujtojmë pak atë kohë edhe përmes kujtimeve të profesorëve në librin Bulevardi Stalin numër 57. Elizabeth, përse libri juaj e mban këtë titull? Ishte adresa jonë në Tiranë, në një ndërtesë të madhe, që më duket e kishin ndërtuar kinezët, dhe këtu banoni vetëm të huaj, dhe në obor kishte një shtëpi të vogël ku rinin rojet. Edhe kolegët tanë nëse vinin të na binin një letër zyrtare, nuk mund të ngjiteshin lartë. Ne nuk i kemi parë kur kolegët tonë të na vinin në shtëpi. Dhe pastaj ne dinim që në shtëpi kishte edhe mikrofon. Në librin tuaj, Jean-Paul, kam lexuar që jemi mësuar që varfëria tipike gjendet në Afrikë, në Azi, ndërsa këtu po përballemi me varfërinë në zemër të Europës. Si ishte ajo varfëri në sy tuaj? C'est vrai que la pauvreté nous a Është e vërtet që na bëri shumë përshtypje varfëria dhe gjithçka që vinte pas. Sepse ne arritëm me vetur nga veriu dhe mundëm të shikonim Koplikun, Ivana, fshatrat vogla, dhe u çuditëm shumë që pam gratë moshuara që mbanin tura drush, thas të rënd, shikonim mushtar që dukeshin shumë të dobët, me kokë të qetur, duke parë ndërtesat, fshatrat, patëm përshtypjen se nuk e njihnin fare këtë vend, dhe për një vend
evropian Et lorsque nous sommes arrivés na u duk vërtet shumë e rëndësishme kjo lloj varfërie. C'était la nuit qui tombait. Dhe në Shkodër, po binte nata kur arritëm, shikoj dyqane të ndriçuar shumë dobët, me shumë pak ushqime, me ca dyqane të vogla. Dhe kur po kërkoja karburant, pash një pikë karburanti, një pompë që ishte në mes baltës, njerëz shumë të sjellshëm, po shumë të veshur shumë keq. Edhe që ishin të çuditur që makina ime punonte me diesel dhe jo me benzinë. Alors moins à Tirana ou au centre-ville, në kjo gjendej më pak në Tiranë, sepse niveli në qendër ku ishim ne ishte më i ngritur. Po ne shikonim që kolegët tanë vinin me kpucë të prishura, të holla dhe në dimër bënte shumë, bënte ftohtë. Dhe ta mendosh pastaj ftohtin e universitetit që nuk ishte ngrohje. Në librin tuaj ka jo pak episode nga jeta juaj me studentët, me kolegët, me ata pak njerëz me të cilët ju kishit mundësi të komunikonit dhe të jetonit në atë kohë në Tiranë. Më ka bërë përshtypje përveç midis të tjerave diçka që ju e shkruani në librin tuaj kur thoni se studentëve të frëngjishtes nuk u lejoi të bënin pyetje për Francën. Kjo gjë sot me pakta që mund të thuhet është absurde. Duhet pyes dhe Irenën më vonë, po si ishte mundur? Si e perceptonit ju këtë situatë? C'était absurde parce que en fait po, ishte absurde. Les étudiants s'auto-censuraient. Sepse studentët ishin të autocensuruar. Où commençait l'interdiction de parler? Ne nuk e dinim se ku fillonte ndalimi për të folur. Par exemple, nous avons demandé à des garçons Kur I s'ils pyetëm avaient fait djem leur période militaire. nëse kishin bërë ushtrin, ata nuk flisnin. Si on parlait, si on demandait de quelle ville vous étiez, vous étiez, c'est Nëse à peine pyesnim s'ils osaient nous répondre. nga ku qytet vini me zi, guxoni të thoni, të flisni. Pra autocensura ishte shumë e fortë, sepse frika ishte shumë e madhe. Arrivé un moment, ils ne savaient plus ce qu'ils pouvaient dire, ce qu'ils ne Dhe në një moment caktuar ata nuk e dinin se çfarë mund të thoshnin dhe çfarë nuk duhet thoshnin, por ne ishim aty për t'i bërë që të flisnin frëngjisht. Dhe kështu situata ishte pak e vështirë. Këtë situatë. Ky konstatimi I profesorëve. Është shumë e drejtë kjo që thot Elizabeta, sepse ne kishim një formë autocensure, për të thënë të drejtën e nuk na thonin as profesorët e tjerë, as një njeri se çfarë pyetjesh mund të bënim, ose mund të mos bënim. Po e dinim që çdo gjë mund të bëhej dyshimt në atë kohë. Në qoftë se mund të bëhej një pyetje për shembull për gjendjen e Francës në atë kohë, mund të merrej si një pyetje e cila e vinte në dyshim sistemin ton, për shembull, sepse mund të bënim krahasime. Nga ana tjetër ishte shumë e vështirë, sepse është e vështirë ta mësosh gjuhën pa kulturën. Dhe kishte një farë dyzimi te ne. Besoj që është e drejtë që ne kishim frikë mos të kalonim ndonjë cak, dhe siç e dim ne gjithë nëpër klasa kishim shok dhe shoqe tona të cilët edhe I përcjellnin ndonjë fjalë jashtë klasës, edhe kjo bënte që na kufizonte. Pastaj mos harrojmë që tekstet letrare që zgjidheshin që ne ti studionim ishin të zgjedhura gjithmonë mbi kritere ideologjike të shëndosha dhe do e mos nuk është se përmbanin tema, le të themi, të ndaluara për kohën për cilat ne mund të diskutonim shumë. Ishim pak të ndrydhur. Kujtoj se flasim për mesin e viteve 80. Jean-Paul Chancet, ju shpejt e kuptuat në atë kohë se regjimi, edhe pse ju kishte ftuar për të kontribuar, për të dhënë mësim në universitet, në një farë mënyre, ju konsideronte si spion të perëndimit. Çfarë ndikimi kishte kjo në punën tuaj? Oui, nous étions censés être des espions puisque non sympathisants. Po, ne dukeshim si spion. La crainte des étudiants. Kjo shpjegonte dhe frikën e studentëve et effectivement për të folur me ne. Au départ, në fillim
très mal à l'aise parce que ishim vërtet nous në savions siklet. pas, puisque les étudiants ne Në nous vështirësi, répondaient pas sepse lorsque l'on essayait de studentët poser des nuk na questions ou përgjigjeshin d'animer kur un peu. ne ju Nous bënim étions pyetje për të quelquefois gjalluar comme pa des klasën. professeurs qui se retrouvaient avec une absence de pédagogie à peu Dhe près shikoi complète. Alors, pastaj bien sûr, nous avons vite pedagogë që nuk compris kishin le asnjë système. mundësi për të Peur zhvilluar aftësitë e tyre pedagogjike. était Frika évidente. Alors, e studentëve ishte e notre qartë. rôle était de les rassurer. Roli ynë Donc, ishte që t'i qetësonte. nous avions un manuel. Ne Heureusement, kishim një nous ne parlions que du texte, manual, jamais një jamais libër, des flisnim questions. vetëm për Le tekstin, but était finalement de s'kishte travailler kur la pyetje, littérature, hein, parce que atëre punonim nous mbi étions là letërsinë, pour cela, sepse et për të puis ishim. de ne jamais faire de propagande ni d'un côté ni Dhe de bënim l'autre. kujdes për mos Ne bërë pas faire propagandë comme les as nga një marxistes ranë, léninistes as nga ana tjetër. qui faisaient des compliments As si marxist-leninistët që bënin komplimenta të mëdha për Shqipërinë, ironike në fakt që dhe shqiptarët nuk i besonin sepse nuk ishin sinqerta. Dhe kur të flisnim për Francën, on en parlait de la manière la plus objective possible. Ju flisnim në mënyrën më objektive të mundshme, pa bërë propagandë. C'est cela qui a contribué à tisser des liens de Dhe bendoj që kjo na ndihmoi që të lidhnim, të vinim lidhje besimi, sepse nuk ishim këtu për të bërë propagandë, flisnim për letërsinë. Dhe nëse ata donin të dinin gjëra të tjera mund t'ju përgjigjeshim. Por do ta bënim një lloj si në Francë, pa rënë as në lojën nacionaliste dhe as në atë ideologjike. Megjithatë ju kujtoni disa përballje që ndoshta në atë kohë edhe për ju nuk kanë qenë të lehta. Studentët kanë qenë të gjithë të edukuar në një farë mënyrë me dogmën e komunizmit dhe me studentëve ka pasur edhe më të zellshëm, sekretarët e rinisë, ose ata që ju në librin tuaj i quani virgje rreshat e kuqe. Si kanë qenë këto përballje? Mua më kujtohet një episod shumë që sot na bën për të qeshur. Ju keni qenë duke u shpjeguar studentëve lojën me letra. Ka pas episode të tilla, mund të na tregoni diçka, Elizabeth? E keni parasysh lojën me letra, episodin të cilën e kujtoj? Ishte gjithmonë një ligjërim zyrtar dhe pastaj realiteti që e shikonim, sepse nuk esnim me sytë mbyllur në rrugë. Dhe pak që në park njerëz të moshuar luanin me letra. Letrat përdorura të nxira, por luanin me letra. Dhe kur përmendëm për lojën e kartave me letra në klasë, një vajzë e re tha jo, nuk luhet me letra në Shqipëri. Dhe thash pse parku në qendër qytetit nuk është në Shqipëri, se unë kam parë njerëz të moshuar që luajnë me letra. Les gens de front, s'ils nous tenaient le discours idéologique. Ne nuk i përballonim njerëzit shumë ballë për ballë, dhe kur ishte puna për ligjërim ideologjik, mundoheshim t'i kalonim në mënyrë pak me humor. Ne në klasë me ishim vesh mirë, unë mund të flisja po aq sa Jean-Pauli, mundoheshim t'i nxitnim studentët, të mos bënin dallime midis vajzave dhe djemve, midis atyre që kishin më lehtësira dhe ca tjerëve që ishin jo aq mirë. Bënim kujdes për ato që do t'ju thonim, për vlerat që do t'ju përcjellnim për këtë apo për atë vend. Jean-Paul, në një moment në libër ju thoni që mbas 2 javë qëndrimi në Shqipëri ndjeva se më dhimbnin dhembët. Kuptova se mbaja nofullat shtrënguara tërë ditën e Perëndisë. Duket si një metaforë, në fakt, si një gjetje artistike, ishte e vërtet apo? Non, c'était vrai. Non, c'était vrai. Jo, ishte e vërtet. Kishte një tension real. Finalement, nous n'étions pas
nous n'étions pas habitués à ce genre de circonstances. Sepse ne nuk ishim në fakt mësuar me këtë situatë, na duke e pabesueshme që nuk e njihni situatën, është e pabesueshme që autoritetet franceze nuk na përgatitën për atë që na priste, ne nuk dinim asgjë. Dhe në ata që shkoni takoni ata që ju keni zëvendësuar, ndomeni vesh në një, pra kishte një farë tensioni, ne nuk e dinim se çfarë mund të thonim, deri ku mund të shkonim. Ju përmendët ato vigjereshat e kuqe, pak më parë. Në takimet tona të rralla, ato mundoheshin në fakt që t'ju qepnin gojën, t'ju mbyllnin gojën studentëve. Dhe pastaj ja kishim prapë rikthimin e heshtjes. Mbaj mend se pas 3-4 muajsh, kur tensioni ishte vërtet shumë i fortë, në mënyrë imagjinore, unë bëja një dialog në fakt me sekretarin e partisë të universitetit. Tensioni në fakt ishte i fortë. Në fakt, duhet ta themi, ne nuk rrezikonim vërtet, po nga pikpamja psikologjike, ideologjike, morale. Ishte një situatë tensioni. Gjithmonë kishim këtë pyetje, deri ku mund të shkojmë? Irena, pedagogët në librin e tyre të kujtimeve për jetën në Shqipëri shkruajnë se kur dilnin në rrugë, studentët dhe pedagogët e tjerë shqiptar, kolegët, nuk i njihnin, në thonjë, bënin sikur nuk i njihnin. Kjo sot mund të na duket qesharake, por në fakt si e kujton atë kohë, si ishte kështu? Ishte ashtu siç është treguar në libër. Ai është një realitet që ne nuk e mohojmë dot. Fati ynë si student është që gjatë ditës kur ishim në fakultet, edhe kur kryqëzonim Jean-Paulin dhe Elizabetën në për korridore, mund të flisnim me njerëzillëk për t'i thënë mirëdita, për të shkëmbyer 2-3 fjalë. Po është e qartë që kur ishim jashtë universitetit nuk e bënim dot këtë gjë. Dhe kolegët pedagogët kishin në fakt porosi, thonë pedagogët francezë, kolegët shqiptar kishin porosi që të mos rinin vetëm për vetëm me francezët. Kjo është shumë e vërtet. Është shumë e vërtet. Ne të gjithë e dim që kishim ndroje në atë kohë të flisnim me të huajt, po t'ishe vetëm, shieshe me njerë si një njeri dyshint, po t'ishin një personi vetëm, edhe po t'ishte në katedër, tregohet në libër nga Jean-Pauli dhe Elizabeta, kolegu nuk e fliste. Ta i bënin një pyetje, kolegu bënte sikur lexonte ose dilte me vrap nga salla. Kjo ka qenë shumë e vërtet dhe nuk varet nga mungesa e njerëzillëkut dhe se shqiptarët, profesorët e tjerë të mi nuk dinin të silleshin. Ishte thjesht sepse kështu ishte periudha dhe ata mund të ndiheshin të rrezikuar. Pra nuk është mungesë mirësjellje nga ana atyre, ishte koha që ishte e tillë. Disha të them vetëm diçka të vogël lidhur me profesorët. Mënyra se si profesorët francezë silleshin me ne studentët ishte mjaft e ndryshme nga ajo e profesorëve shqiptar, të cilët siç e dim janë më të ftohtë, më hierënd, më të rrept në mësim, kurse Jean-Pauli dhe Elizabeta kishin një mënyrë tjetër komunikimi me ne. Dhe siç e tha Elizabeta, dhe kjo ndikonte, sepse ne merrnim shembullin tek ata. Nëpërmjet gjuhës hynte edhe mënyra hapja e mendjes, mënyra e komunikimit, butësia në komunikim dhe kjo ishte po ashtu një gjë nga e cila ne përfitonim. Profesoresh Elizabeta, ju siç tregoni në kujtimet tuaja e keni vuajtur faktin që në 6 vjet që qëndruat në Shqipëri, kolegët tuaj nuk ju ftuan asnjëherë në shtëpi. Si e ndjenit veten në këto kushte? Kur ndërkohë rinit bashk, punonit bashk, mund edhe të shkonit për të pirë një kafe, ndoshta jo kaq kollaj. Mund të merrni të pinim një kafe, nëse kishte në një ngjarje zyrtare ose një herë në vit. Mund të bënim një udhëtim me 2 kolegë në Shqipëri. Ishin momente ngrohtësie njerëzore.
parce qu'on sentait bien que Dhe ishte vështirë se cette attitude était tout à fait contraire se ne dinim à që ce ky qëndrim que sont naturellement les Albanais. ishte krejt i ndryshëm nga që janë në të vërtetë shqiptarët, që janë të ngrohtë, që janë mikpritës, që janë njerëz interesantë. C'était contraire à leur naturel. Dhe kjo ishte kundër natyrës tyre. Sigurisht që ne kishim dëshirë të kishim më shumë kontakte, po nuk ju mbanim dotmëri për këtë. Par exemple, je crois que c'est au bout de 4 ans de présence que j'ai dit, mais c'est quand même incroyable. Një herë nga thënë, e thash në shtëpi. Je dis, depuis 4 ans que nous sommes dans ce pays, on n'a jamais été. Ja, u bën 4 vjet në këtë vend dhe nuk kemi pirë një kafe. Nous allions boire un café. Asnjë në Francë nuk do ta besoj. E thashë në shtëpi dhe të nesërmen që shkova, një koleg më tha, po sikur të pinim një kafe bashkë. Nous avons assez vite compris que ne kuptuam shumë shpejt vivaient véritablement un système de communisme totalitaire. Jetonin në një sistem komunizmi totalitar ushtarak, ju bindeshin urdhrave, duhet ishin gjithmonë dy, sepse rrezikonin po të ishin vetëm. Dhe ne e kuptuam se regjimi ishte paranojak. Një fakt i vogël, një detaj që duke fare i parëndësishëm, mund të ngrihej një ngjarje tërë, pse ai është në rrugë me profesorin, pse e lat këtë takim, çfarë kishit ndërmend të bënit. Ishte një frym paranojake që ndaj nga gjithë dhe krijonte një frym terrori. Sepse gjithë shqiptarët mund të kapeshin në gabim. Dhe dëgjova një profesor më thoshte që jeta jonë duhet jetë e kulluar, duhet të jetojmë pa fshehur asnjë gjë. Do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër, do të kthehemi në pjesën e dytë në Kapital.